Shkëlqyshëm, s'ka si bëhet ma mirë, në punë tonë, në rrugë tonë. Shumë mirë, unë jam shumë e knaqën, në tana rrugët e Shkodrës që i kanë kursi bicikletet, jam shumë e knaqën. Me që dalim për ditë me bicikleta. E kanë bërë shumë bukur. Po, tash ma mirë e s'do mend. Po, Por bicikleta tani ma bukur s'ka. Po, mirë boll, i lumt. Shumë krah, e di që ka ba. Mirë janë, për çdo vend janë mirë. Bicikletën e kam përditshme, unë varet që ka hije, ka del, nuk ke rruga mirë boll është. Herë tjera s'ke mujt me kalu për makinave që i kanë blloku rrugë. Po tjetër që mirë, se eci ma pa frikë, me tanë këtë trafik makinësh që është një kalim që rruga, bicikletat e do të kalojnë. Po njëtë, është shumë ma mirë që çdo gjë mu rregullu ky vend. Për mendimin tem, është punu. Shumë të kënaqur jena, edhe me thënë drejtën jashtëzakonisht mirë. Nëse edhe fëmija shkojnë të të Don Bosco, kanë djalin e vogël, shumë të kënaqur jashtëzakonisht. Ndërmarrja e shërbimeve publike, në bashkëpunim me ndërmarrjen e ujësjellësit, kanë kryer të gjithë shërbimet e nevojshme që ka kjo rrugë. Janë bërë të gjitha kunetat edhe kanalizimet e ujërave të bardha, sepse rruga nuk ka pas fare kanalizime ujërash të bardha. Është bërë komplet trotuari i ri, është bërë ndriçimi i lehtë. Gjatë kësaj kohe, duke qenë se janë hap kanalet për mu bë kanalet e ujërave të bardha dhe kunetet e ujërave të bardha, është bërë edhe riveshja me asfalt e komplet rrugës. Masi është bërë riveshja me asfalt e gjithë rrugës, është po në nevojshme si proces pune që na kena përdorur gjithë jetën në gjitha rrugët e qytetit të Shkodrës, kena ngrit pusetat nivelin e riveshjes asfaltit, e cila është bërë dhe mendoj që ka dalë shumë mirë edhe është e dukshme. Kjo punë është një proces pune që bëhet çdo herë, mbasi bëhet riveshje me asfalt, jo kur ndërtohet rruga e re, se kur ndërtohet rruga e re, puseta del në kuotën e vet. Kur është riveshje me asfalt, bëhet ngritja pusetave në çdo rrugë që bëhet kjo riveshje.